Të dhënat e reja tregojnë se vitin e kaluar ritmi i lindjeve në Shtetet e Bashkuara shënoi uljen më të madhe brenda një viti në gati 50 vjet. Rënja prej 4% e ritmit të lindjeve përfshiu çdo racë dhe etni të madhe dhe pothuajse çdo grup mosh, madje edhe gratë e moshave 30 dhe 40 vjeçare që në vitet e kaluara kishin parë rritje të nivelit të lindjeve. But between 2019 and 2000. Midis vitit 2019 dhe 2020 ne pam një rënje prej 4% si në numrin e lindjeve ashtu edhe në nivelin e përgjithshëm të lindshmërisë, e cila ishte pak e jashtëzakonshme, thot eksperti i Qendrës Kombëtare për Statistikat e Shëndetit Brady Hamilton. Ekspertët thonë se pandemia e COVID-19 sigurisht që kontribuoi në rënjen e madhe të vitit të kaluar, por ata gjithashtu fajsojnë ankthin ekonomik pasi sigurimet shëndetësore të shumë amerikanëve financohen nga punëdhënësit e tyre. Kujdesi për fëmijët është shumë i shtrenjtë dhe për këtë arsye një vend i sigurt pune është një faktor që ndikon në këtë. Unë mendoj se një nga pasojat e pandemisë është pasiguria mbi vendin e punës, thot eksperti i shëndetit Brady Hamilton. Didra Miller, infermiere në departamentin e ginekologjisë, thot se kosoja është një faktor i rëndësishëm për ata që duan fëmijë, veçanërisht gjatë pandemisë COVID-19. One of the main questions that we hear from patients is what am I going to be billed at? Një nga pyetjet kryesore që dëgjojmë nga pacientët është se çfarë fature do të marrin për lindjet, madje edhe gjatë ultrazërit. Sa do të kushtoj, unë linda vajzën time në mars të vitit të kaluar dhe kostoja ishte një faktor i madh. Mund të kisha marrë kujdes më të mirë në një spital më të madh, por ky ishte shqetësimi im. A do të marr një faturë të madhe, 30.000 ose $36.000 për qëndrimin tim në spital? Ndërsa prirja që lidhet me friken nga faturat e paparashikueshme është një faktor i rëndësishëm, situata në përgjithësi është e njëjtë edhe në vendet e zhvilluara me kujdes shëndetësor universal. Ka një problem sistematik në zhvillimin e ekonomive moderne ku preferencat ndaj lindjes së fëmijëve po ndryshojnë. Gratë duan të jenë më të përkushtuara në punë dhe kjo nuk përputhet me dëshirën për të patur një familje të madhe. Mendoj se ky ndryshim qëndrimi është një shpjegim më i mirë duke patur parasysh faktin se është kaq universal në vendet e zhvilluara, thot Philip Levine, profesori ekonomist në kolegjin Wellesley. Këto prirje ndaj lindjeve kanë ndikime afatgjata. Në vitet 1950, bumi i foshnjave të pasluftës në Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera ndikoi politikën, ekonominë dhe kulturën. Studiosit thonë se rënja aktuale e ritmit të lindjeve në Amerikë ka të ngjarë të ketë të njëjtin efekt të gjerë.